Pllamën e dorës mi. Ua sa inati, ua, shkunde pak. U. Ah. U kry. Bandillin. Bandillin. Çka është bandilli mi? Burri. Ua! Gjasht! Gjasht! Po! Si gjasht me? Ua, gjasht! Ça gjasht? Kunata mi! Ah, kunata. Jem vetemi! Ku do i qosh mi gjasht kunata? Me që po flasim për ma... U, ja, fiks, për këtë doja të flisë. Se jemi kështu. A me disa se na ke ndërpre. Na falni. Me që po flasim për mangësit. Tani Është pak bona serioz. Për... Jo, rri se je fiks, je fiks, lutem, jo, mos e ik, mos e ik, jo, je fiks. Ti e meriton seriozitetin, jo, unë s'ta jap atë knaqësi me e disa. Ti ke tendencë, do më thënë, të të pëlqejnë gjërat e gocave dhe tani të ka akuzuar disa herë për këtë gjë. A ke ti diçka për të deklaruar? What? Tani të ka sulmuar për këto extensionat dhe ka insinuar disa gjëra dhe ti je prek. Keni ma Jum prek? Jo, prej tani s'jum prek. Nga fjalët që po të thoshte? Po nga cilat fjalë? Ja që ke qef të vesh extension e kështu. Çfarë lidhje ka kjo Edisa? Jo, ai i ka i ka bërë disa. Diskutu kjo Big Brother, ka bërë Jo, le, le, le. Nuk jo, thjesht po e pyes. Çka po më Keni pyet? mangësi? Po çfarë të Jo, s'kam. Jo, jam kurioze. Jo, s'kam asnjë mangësi. Po, më ndikon. Du thjesht ta njoh pak më shumë. E disa s'kam asnjë mangësi. E sigurt? Po. Ti a e sigurt? Po se nga që të gjeta fix me extension e me kështu. Po. A ke ti ndonjë mangësi? Jo, nuk kam. E po në rregull. Më bëj dhe extension se pëlqeve. Po, ti bëjmë se ajo është një moment funny që bëjmë. Diçka tjetër e disa? Jo, thjesht po dua ta shoh atë pjesën se Se ke fatin. Më plotëson atë tablon që unë kisha në mendje. Nuk e ke fatin. Ma plotëson atë tablon që unë kisha në mendje dhe gjeta tablo? Hmm? Që ty të pëlqen të jesh funny. Që të jesh funny? Po, të jesh funny me extension. Kjo është tabloja jote e po, paplotësuar? Me extension, po. Do më thënë, duke është fiks ai personazhi që unë kam, si që ishte. Kjo është mangësia, më, me pas më që Jo. Mirë dhe pas ke gjetë, qa më të? Dhe, që të shoh edhe pak, do më thënë, se më duke sikur të shkoshe. Tjetër? Jo, kaq. Vazhdo, jo, pse s'e vazhdo? E mendova që me ta dhënë seriozitetin e duhur. Jo, je më funny ashtu. Dhe je fiks ashtu. E bëna unë para 10 milion shqiptarëve. Po, okej. E pash edhe unë e pata nderin. Jo, s'ki po kurgjo në fakt. Ashtu? Do shoh më shumë? Po, shumë. Okej. Ç'ne që të pëlqejnë këto extension ato kështu? Qa me thonë e disa? A do doje të kishe flokë të gjata? Kom provu, po s'më kanë dalë, ka nisë më mra, po.